Përshëndetje miq të dashur, jemi këtu në valët e Radio 1 93.2 MHz. Siç e dini miq, ne çdo ditë intervim me emisionin Libri Tjetri dhe Vetja dhe jemi me kritikun letrar Agim Baçi. Përshëndetje Agim. Përshëndetje, mirë se gjeta. Faleminderit që bëhesh pjesë emisioneve tona në të gjithë hapësirat dhe mundësi që ju keni. Të falenderoj pa mas, veçanërisht për emisionin e sotëm. Miq, jemi në prag të sezonit të verës dhe emisioni i sotëm është posaçërisht për libra që duhen lexuar gjatë këtyre ditëve. Ndoshta Agim, nga që dita është pak më gjatë, ndoshta nga që njerëzit marrin pushimet, por dihet që historikisht ne kemi atë konceptin që vera ka më shumë kohë për të lexuar sesa periudhat e tjera apo jo. Fakt më rezulton dimri ka më shumë kohë për të lexuar, por nëse gjë e mirë është që njerëzit kanë mundësi me mendu që ka sezone leximi vera apo dimri. Më saktë kur thash që vera ka më shumë kohë, në fakt gjithë merakun e madh kanë të fëmijët që kanë marrë pushimet verore dhe aktivitetet e tyre janë çik lethemi më të lirshme, sado që ne t'i angazhojmë. Do t'i lutesha personalisht prindërve që të gjejnë kohën të shqipusin sado pak nga celularët dhe nga kompjuterët dhe të çojnë drejt librit. Sepse atë që thotë Umberto Eco, libri është stërvitja më e madhe e trurit, është stërvitje për kujtesën, është stërvitje për mendimin, është stërvitje për shpirtin. Kështu që të kombinojnë, normalisht që ne nuk mund të bëhemi sot idealistë, themi që fëmijët tanë nuk do ta prekin kompjuterin dhe celularin, por nëse do ta koordinojnë me librin, ka shumë mundësi që ta kuptojnë vlerën e fjalës dhe do të mbeten miq të librit. Dhe kjo është e rëndësishme. Dhe unë shpresoj shumë që prindit të gjejnë mundësinë ta bëjnë këtë gjë. Qoftë për vete dhe qoftë për fëmijët. Kur bëhet fjalë për shembull për një fëmijë, Agim, të paktën edhe në syrin e pedagogut, një student i cili është i lezueshëm ti arrin ta identifikosh nga mënyra se si e ndërton nëse ka mënyrë se si ai prezantohet e tjerë. Janë ca formësime që fëmia i përfiton gjatë të lexuar, cilat mbeten aty në sirtar dhe dalin, le të themi pa e kuptuar momentin që fëmia i duhet të komunikojë me botën, qoftë me fjalë ose me të shkruar. Kështu që unë mendoj që është ne mund të listojmë 1000 arsye për cilën duhet lexuar libri, por më saktë sot duhet të listojmë 1000 libra të cilët duhet lexuar gjatë kësaj periudhe, ndoshta jo 1000, po të paktën disa tituj të mirë apo jo Agi. Ne kemi thënë deri tjerë Harold Bloomin, një kritik që më pëlqen shumë asaj që ka një libër si dhe pse të lexojmë, do të sugjeron paktën që fillimisht duhet të lexuar ato gjëra që janë afër profesionit tonë. Nuk ka asgjë të keqe të lexosh nga kjo, por nëse ne sugjerojmë lexuesin është sepse është një udhtim shumë i madh dhe një mundësi për të takuar ato që s'do takoje kur, për të shkuar atje ku nuk mund të shkoje ndoshta kur, të takoje personazhe dhe me atë mirësinë e madhe që nuk ke nevojë të humbësh ti gjithë gjërat si i kanë humbur tjerët para te, edhe libri vjen si një lloj mesazhi shumë i madh që e para një herë nuk je ti i parë që humb. E dyta është që humbja nuk është fundi i botës, por shpesh herë mund të shërbejë për mirë për të njohur veten dhe tjerët. Dhe e treta, pa humbin nuk do kuptoje dot fitoret, që kjo është njerëzore, no? Dhe libri ja jep shumë mirë këtë gjë, duke me personazhe nga më të ndryshme. Unë do të sugjeroja për shembull fëmijëve që qoftë edhe për të zbavitur Tom Sawyerin, Mark Twainin dhe Huckleberry Finnin. Pash që keni veçuar Princin e Vogël, që është një libër jashtëzakonshëm që në fakt është nga 1 deri në 99 vjeç, domethënë është nga ato libra që mund të rilexohen nëse është kështu. Është Momo, është histori pafund, është një shkrimtar gjerman i Mikael Ende që këtu e njohim me Jim Cobson, domethënë edhe që prapë sugjeroj që duhet të lexuar. Madje ka qenë një ndër librat e fëmijërisë tonë apo jo? Po, po do të sugjeroja shumë dhe prallat e moshme shqiptare që domethënë që i kanë mbledhur Virgjil Muçi, janë disa mite dhe prallat që i ka sjellë Arjan Leka. Ndoshta edhe 1000 net, ka prallat shumë interesante, po, cilat mbeten. Po 1000 net duhen lexuar prindit bashkë me fëmijët. Shkaktim që e bëjmë prindit në fakt zonat. Jo, duhet me lexu prindit sepse aty ka dhe prerje koke, vrasje që një fëmijë të vogël i duken horror, domethënë në fakt. Por janë prallat të domosdoshme për të njohur shumë fabula të botës që i gjen pastaj të përkthyera në fabula të ndryshme të letërsisë botërore. Kështu që 1000 netet janë burim i madh, domethënë ku lahen gjithë shkrimtarët për të gjetur atë konceptin e rrëfimit, domethënë. Vetë shkrimtarët janë një lloj Sherazadi vetë, domethënë, ku i duhet çdo natë të gjejnë atë zgjidhjen dhe ndaj edhe 1000 net mbetet një burim i jashtëzakonshëm. Fatmirësisht me stadion Çabeka si edhe tregimet e pabotuara, sepse këtu kanë qenë 3 vëdhime, dhe ka si edhe përkthimin e katërt, vëdhimin e katërt të 1000 netëve, kështu që pothuajse e kanë të plotë, domethënë. Unë besoj që këto libra, këto tituj, për të mos më egzageruar më shumë,
se ka shumë libra, po unë jam kundër këtyre librave. Ju përmendët pak më parë dhe Kontin e Monte Kristos, në fakt. Konti Monte Kristos është për një moshë adoleshence. Hyrjen në adoleshencë. Hyrjen në adoleshencë për të kuptuar që sepse ka një leksion shumë të madh që çfarë vendi duhet zë hakmarrë tek ne. Leksion për jetën, edhe besueshmëria nga ana tjetër që vend duhet zë ndaj tjetrit. Pra, domethënë jemi më të mirë kur jemi gati naiv dhe kur mendojmë se bota është e mirë apo kur hakmerrim dhe qem fitoren, domethënë. Ka një dilemë shumë të madh për botën, kështu që është shumë e rëndësishme, por këto lloj librash duhen lexuar ndoshta me një ndërmjetësim midis Agim Brezi i vajzave tona është rritur duke menduar ose duke menduar të paktën një herë në jetë veten si Liza në botën e çuditërave. Mos do ishte një titull që ne tregova egoist dhe thash nga që Liza në botën e çuditërave ose Ana Flokuqja. Po nuk është vetëm libër për vajza, ama është libër për gjithë. Për vajzat dhe për djem, por Ana Flokuqja për shkakun ka janë libra interesantë që ka titull për fëmijë, nuk do isha jo se nuk duhet njohin këto komercialet, por këto libra klasik që i kanë mbijetuar gjithë kohëve, për shembull Pinokun. Patjetër. Mesazhi, le të ndalojm pak te Pinoku. Ju keni një trajtim që ne kemi trajtuar në fakt edhe si fenomen. Pse ne shpesh ndalemi te hunda e Pinokut në vend të ndalemi te gjërat e tjera që janë shumë të rëndësishme aty brenda. Ne jemi fokusuar te gjërat që nuk shkojnë. Në fakt, gjithë libri është një himn për prekupimin, për atë mallështim, për angazhimin që ka një print për të bërë i tillë, për të qenë i tillë. Dhe po të kemi parasysh, domethënë, historinë e Pinokut si vjen, është mrekullueshme, është mrekullueshme se si Gepetto sakrifikon gjithçka dhe është gati gjithçka, se si përmes dashurisë sjell Pinokin, domethënë. Dhe mirë, po njerëzit, edhe unë kam shkruar këtë, keq leximet e Pinokut dhe ka qenë eksaktësisht historia e kavajës, me një histori tragjike të kavajës ku u trishtova. Ka shumë histori që ne mund ta përdorim me elementin e Pinokut, në fakt. Po ajo që e kshu, edhe ajo në fakt mund të kalova në përgjithësi, sepse ajo që një trishtim shumë i madh nga që pash prindër që donin të justifikonin fëmijët e tyre me iden që nuk kishin marrë shumë pjesë ose kishin qenë viktima, ndërkohë që unë mendoj që një prind së pari duhet ndjehet i trishtuar sepse duhet ta vëmë veten në vend të prindëve të vajzës dhe të kuptojmë se çelimi është i madh, domethënë se tragjedi ka ndodhur me atë dhe se sa ose ti bëmi të lexim pastaj të dish se ç'monster ka dalë nga prerët tanë, le të themi nga edukimi i gabuar jonë. Edhe unë nuk edhe të meditohet rreth kësaj gjë, jo të hidhet në sulm për të mbrojtur një gabim, por të përpiqemi të zhbëjmë sadopak ato që kemi bërë. Se kështu nuk jemi mundësi as fëmijëve të kuptojnë gabimin që kanë bërë. Dhe unë prandaj edhe unë e konsideroj të pavend atë reagim që bën ato. Po beqen se flasim pozitivisht, kalojmë tek ato titujt që pikërisht që prallet klasike do ishin në mirë për leximin veror, le të themi. Pra fëmijët, a duhet të kalojnë fëmijët fëmirin pa njohur? Prallet Andersenit do të lexojmë patjetër. Janë nuk kemi ku shkojmë pa to, domethënë. Ne tham titujt që janë midis leximit dhe prallet, se fëmijët e sotëm kanë një shpejtësi shumë më interesante. Kur Imbir ka lexuar Tom Sawyerin, e përmend edhe e ka kujtuar edhe më vonë që unë nuk jam çamroku i fundit i botës. Domethënë, ka gjetur atë gjëra që më ka justifikuar. Madje ka thënë unë nuk i kam bërë të gjitha. Po kjo është pra, domethënë që Tom Sawyer i krijon një aleancë fëmijëve në kudo që janë, domethënë dhe i kupton që ti nuk je i pari, ti nuk je i fundit. Të kështu është gjithë bota, kjo është bota fëmijërisë. Ti duhet të jesh një njerëz që ti gjesh gjërat vetë. Madje ti nuk je çamaroku më i keq. As më i keq. Edhe kjo i krijon fëmijët pastaj që mos të ndjejnë delja e zezë, domethënë me këto. Gjithsesi, shtyra e fëmijëve të leximit, besoj Agim, është gjë më e mirë që ne, investimi më i bukur që ne prindit mund të bëjmë për fëmijët tanë, sepse është një investim që ne nuk e marrim tani, siç mund të jetë një lodër, një ushqim, një dalje, një shëtitje apo një ekskursion, që janë gjëra të cilat vërtet kanë atë emocion pozitiv, adrenalina, çlirimi i hormonit lumturis, por nga ana tjetër janë afatshkurtra. Ndërkohë që një lexim është një ndërtim personaliteti, është afatgjatë, le të themi, është i përjetshëm për sa kohë fëmia do të jetë, do të rritet edhe do të bëhet personalitet në jetën e tij. Është shumë e rëndësishme sepse do të kuptojnë që lehtësia nuk do të lejë pastaj kurrë në vetmi, domethënë, dhe do ndjen gjithmonë të shoqëruar edhe gjithmonë bashkëbisedues, ajo që i mungon një pjesë madhe të shoqërisë sot. Dhe lehtësia ta jep të mundësinë, domethënë, që të dish flasësh me veten dhe me tjerët. Dhe ky është shans shumë i madh. Ndërkohë për të rritur do të besoja që sidomos shoqëria shqiptare ka nevojë të lexojë një herë librat e Orwellit për të kuptuar që vjen nga një shoqëri komplet dehumanizuar dhe e trisht, domethënë, dhe fatkeqësisht ne vazhdojmë ta jetojmë atë që Orwell e shkruajti si letërsi distopike. Kam shumë libra, më shumë nëse duan të lexojnë, nëse duan të targetohen, kanë Zhvegun.
në qëse duan të lexojnë një libër që mund t'i fusi në raportin e kuptimit edhe tjetër të kohës diktaturës, i sugjeroj Shakan e Kunderës. Që të kupton një marrëdhënie për të psikologjike ku edhe njerëz më të famshëm si Nietzsche mund të tronditen, mund t'i sugjeroj Jalomin. Që është profesor, i babai i psikoterapisë në Amerikë, domethënë dhe ka marrë personazhe të rëndësishme siç janë Nietzsche, siç është Spinoza, siç është Schopenhauer, domethënë që personazhe që kanë tronditur botën me filozofitë e tyre dhe ai i merr në anën njerëzore si për të thënë që çdo njeri sado i madh jetë ka ato dilemat e veta, ka pikpyetjet e veta, ka dashuritë e veta, urrejtjet e vogël. Dorsta na bën të ndihemi më njerëzor kur lexojmë të tilla vepra, agim për të kuptuar që edhe ai gjeniu i madh ka ndjenjë si puna e jotë, domethënë ti ke pra të bashkon më mirë me botën, domethënë dhe të bën ty më të prekshëm, më të ndjeshëm, më si them, më të gatshëm për të kuptuar tjetrin, domethënë, cili do qoftë ai. Ose edhe për të reflektuar, më thell, duke parë të tilla reflektime të këtyre personazheve trajtuara kaq në imtësi të mendimit. Po ka autor për shkakun pastaj që siç do të thoja që vlen gjithmonë të lexosh Dostojevskin, vlen gjithmonë të lexosh Balzakun. Kanë çose duan tregime mund të lexojnë Puzatin, mund të lexojnë Karel Çapekun, mund të lexojnë Moravian. Mua më pëlqejnë tregimet e Zweigut, në fakt. Zweigu është gjithmonë që mund të hapi një derë dhe është letësi e pranueshme nga të gjithë, domethënë është një letësi që do mbetet gjithmonë e gatshme për të lexuar dhe të gatshme për të shëgjuar. Dhe vera është pak me ritëm, janë edhe të shkurtra si le të themi si volum. Unë besoj që ka mjaftueshëm, ne kemi thënë disa tituj këtu, por duke menduar tipa të ndryshëm se edhe ky këshillimi për titujt e librave nuk është kaq i lehtë, sepse duhet të dish sa ka lexuar, çfarë interesesh ka, sa afër leximit të është, por këto që thamë ne, domethënë si Zweigu, si Jalomi, si Kundera, janë shkrimtar ose si Javier Marias, si është një shkrimtar shumë i famshëm sot për sot dhe gjithë përkthyer, që mund të lexohet dhe të kuptosh fare mirë atë ndjesinë e madhe të gjërave të pathënda që zbulohen dhe ku historitë në dukje janë krejt ndryshe pasaj kur i nje. Është shkrimtari i tillë që të jep pikërisht të gjë, domethënë ndaj apo të shoqërinë si ajo shtresat e qepës që ikën ka ato shtresat e veta njëri pas tjetrës ose domethënë mund të themi edhe lakër, mund të themi çfarë duash, por që e kam fjalën që jep ato shtresat që ne nuk dimë të lexojmë gjithë ose nuk shikohen nga kopertina, domethënë dhe kjo mendoj se është e rëndësishme dhe është gjë shumë e mirë. Mund të themi dhe Filip Rothi, mund të themi dhe e tham Kunderën normalisht që unë e sugjeroj që ta. Për te çdo titulli që ne do përmendim sot, agim mendoj që ajo fjala që do mbi zotroj është çanta nuk duhet të jetë pa një libër. Nëse ne vërtet ndoshta mund të na ndodhë që të bëjmë një udhtim dhe nuk na del, ndoshta koha të shfletojmë, por do të ishte më mirë ta kemi sesa të na dali koha dhe mos kemi një titull të mirë me vete. Po, për shembull, letësia e Murakamit është gjithmonë e pranishme dhe e sigurt që do të pëlqejë, domethënë, po ta marrësh me, por siç është edhe Soseki për shembull me Kokoron, edhe që ka qenë babai i këtyre shkrimtarëve. Normalisht që ka dhe libra, fjala Murakami më thoshte që libri që nuk më zgjënjen kurrë është Gatsby i madh i Fitzgeraldit i letësinë angleze, në fakt letësinë angloamerikane ne pak e njohim në Shqipëri dhe unë mendoj që duhet i hapim shtegun e madh sepse ato kanë arritur të prekin fenomenet e jetës që ne shumë vonë jemi futur te. Ne ndoshta ja kemi hapur shtegun, po me letërsinë komerciale, jo me letërsinë e vërtet. Janë futur tituj të cilët janë le të themi besen dhe në thojta në kuptimin e kontekstit. Për shembull në shkollë, as tekstin e shkollës Harper Lee, domethënë, por si shkrimtare në dy libra, asha, domethënë. Por me zogun për qeshës, që është një lloj leksioni shumë i madh për ngjyrën e teatrit, për kulturën e teatrit, për pranimin e teatrit, domethënë për këtë pikërisht për këtë është një nga shkrimtarët më të lexuar në Amerikë, domethënë pothuajse në çdo shkollë është studiuar edhe në Shqipëri, është studiuar, por është nga ato librat që ndoshta ka nevojë për një mësues si ta fusin udhë për ta shpjeguar, domethënë, po është shkrimtare shumë e rëndësishme dhe në letërsinë sot më botërore. Diçka nga letërsia shqipe, Agim, çfarë mund të sugjerojmë në letërsve tan, qoftë për të rritur ose për fëmijë? Mbasi që për fëmijë do të thoya që për fëmijë do të thoya që janë ato të prallat e moshme të kutelit ose prallat shqiptare ose ato që ka përgatitur thash Virgjili dhe
Ariane ka mitet botërore, në fakt që ne duhet i lexojmë, por janë librat e Kutelit, janë tregimet e Kutelit, janë novelat e Kutelit, për shembull, dhe ky Hekur dhe Çeliku që doli sfundmi nga ajo është një libër që duhet lexuar. Pa, ndoshta kanë nevojë, domethënë ato njerëz për të kuptuar pse e kanë lexuar Katerën dhe ta mund ta rishikojnë edhe tani që a do t'i bënte përshtypje më shumë apo jo. Është Kim Mehmeti, janë pastaj shkrimtarë që sot janë të lexuarat, por kthyer është shkrimtarë për shembull si Gazmend Kaplani, si mund të lexojmë edhe librin Letër Dulcini, Letër Dulcini si një titull tepër i këndshëm, fakt për ta pasur në duar gjatë pushimeve. Nuk do të flisja për të se kam konflikt me autorin. Atëherë prandaj mora përsipër unë këtë lloj përmendje. Ai është synimi i Letër Dulcinis është për t'i thënë lexuesit që mund ndërtojë urën vetëm me çdo libër. Gjëja më e këndshme që kam gjetur në faqet e këtij libri dhe dua ta përmend, pasi që ndoshta se kam thënë më parë, është që të duket vetë sikur ke hyrë në një odeon librash, jo vetëm në një libër të vetëm. Aty takon shumë çështje, shumë takime me veten, shumë personazhe. Nuk e autorit. Agim Baci. Atë e thënë do të thotë do ta mbytyesh emisionin. Kam idenë që dëgjuesit tan, jo absolutisht, do ketë edhe tituj të tjerë. Ne nuk po i rankojmë Agim më të mirë dhe më të këqij, ne përpiqemi të përmendim libra pa leximin e ndonjërit nga të cilëve ose pse jo të gjithëve nëse u del koha lexuesve tan, ti shfletojnë, ta përdorin këtë lloj sezoni i cili është, thash unë që kur kam qenë vogël, vera konsideroi sezon libri dhe jo vetëm për ne të vegjël, por për gjithë familjen. Ju thoni që dimri ndoshta është më mirë për të lexuar, varet më shumë të çështja e kohës se kam vjen dita zgjat pak më shumë ka ca ditë që janë pushim. Jo, por unë të them për shkak të nga letësia shqipe, a agron tufa që është nga ato që mund të lexohet lehtësisht, domethënë janë shkrimtar që po bëjnë emër dhe kanë ndërtuar letësinë e tyre. Thanas Medi që është duhet një këshëtim me disa tyre autorëve që jetojnë në Shqipëri, për shkak është Ardian Këçyku që është një shkrimtar jashtëzakonshëm që jeton në Rumani. Tash Gazmend Kaplani është në Amerikë, domethënë po është qit përkthyer dhe ka libra interesant. Arbendeti jeton në Itali, domethënë ka tregime shumë interesante. Ramiz Gjini jeton në Amerikë dhe ka tregime shumë interesante. Tasha Gruntufar, Jan Leka, Viron Graci, po janë poezitë për zogajt. A do të shletojmë Don Kishotin këtë verë, Agim? O, sa mirë do ishte. Kështu që, më kujtua si ti, dhe thashtja përmëndim dhe gjithë. Sa mirë do ishte. Sa mirë do ishte, dhe më thënë, unë Don Kishotin dhe Zhvejkun i pasugjeroj gjithëve që duan vërtet ta shiojnë verë. Në çantën tënde të pushimeve, kur të vinë pushimet, cilat libra nuk të mungojnë? Si që do ketë libra, nuk kam dyshim e fare. Nuk e di se ndoshta këtë, nga që ja dhurova tani një ribotim të Don Kishotit Timbirin, kam shumë nëse që ta lexojmë bashkë të verën, më thëmë dhe. Unë kur mërzitem ose kur kam këshu një gjë që duhet të rikthehem prapë të lexuesia, kam tregimet e Gogolit dhe novelat e Gogolit dhe ato janë siguria e madhe për mua, më thëmë janë kënaqësia për parë, është novelat e Gogolit mendoj se janë një violin, në që se them për Dostojevskin që është nuk është letësi, thjesht letësi është predikim, është diçka më lartë, domethënë. Pa dyshim që Dostojevskin nuk do ta kuptonim të gjithë nëse do kishim lexuar Gogolin. Vet Dostojevski thotë në rrjedhën një gjithë nga manteli i Gogolit ka dy kuptime, manteli si stof, domethënë manteli si novel që është e jashtëzakonshme dhe unë i sugjeroj novelat e Gogolit që me të përkthim të jashtëzakonshëm që kanë patur nga përkthyes të jashtëzakonshëm si Kuteli, domethënë si Mitrush Kuteli që e ka sjellë shqipe është mrekullueshme. Agim, mund të falenderoj për këtë emision të sotëm, për këto mëri tituj që ju sollët për gjuesit e Radio 1. Uroj që a kemi zgjuar kurejsht jenë të kenë gjetur atë titull ku ato gjenë vetën, nëse se gjenë, le themi duhet të eksplorosh në faqet e një libri, nuk mjafton ka paku për të kuptuar çfarë ka brenda, kështu që uroj që a kemi dhënë atë kontributin në kalimit të një vere të mirë e një vere të shfrytëzuar. Shpresoj, sepse leximi është art në vetë, kështu që unë i sugjeroj ta përsosim këtë lloj arti. Faleminderit edhe një herë Agim. Dëgjues të dashur, lënë të tjera programacione të Radio 1-shit, së bashku do të ridëgjohemi.